hëtë për mi shkrepa Ta nërti që që ka vjeqka Tu i qo qo fajë, tu i qo mole Tu i lanane për saraje 500 vjetë krajnë lëtë kanë thonë Ruju fort ku të kërë shalnjan Se të nëjnë para si të hija O si ja di që rim dhe nija Rrit me halë sovet malet Posoj një besën e fjallën Në shkodër shkod me gruve fmi O punëtor krahi pas kahi Prefektur të brahim aga O punëtër ana e vogën paga Shën kullet Brahim Aks Poj thot qërimi Kam një fes Nështë asedini Duhet me dal Se jom zor shpije Me ble dylej Frim baktije Me nësirin Me vuferlik O nështë A qënë zotin Dojmik Për kuven Turko shak preja në dolit Zdin shka ashtë në teshen kullit Plet me zhur me meron dhen Shaja ko festen e fen Po ke qil qerim dhe lin O si kul shedra pe përmin Kable dyllë, kable verë Po thotë në robëve, komran shërë Brahim o ka mund kosho Fort më mirë kish bo me mvra Shoma ka feste në krishtin Po nuk kom qare, po e duhet gishtin Sarajit me sit në shkoder Sa kara ora dëmdhet Brahim oga krejti qet Del prej zyres me mësë shpin Ndër kone shqerim dhe lin Sa ka vun komen të pragu Rabat! O kërset pushka e kam duhe gjaku Turkoshak
se djem të shale s'kan fjall pak, ashtë kolaj me fol me goj, me fet krishtit zmohet lojt, po vjen ti prej anadolit, me mashonot në shënkullit, veç me gjak lohet kë fjall, ullam të mirë, ullam të mirë gima jeshën. Hej, lam të mirë se don vëm njësë, na na dola ferazisë, lërë prej shale, prej shqipnis, me shaljanas me ropë të shpis, mos me u po më kur për jet, për fet krishtit po dun me mtret, Brahim Oksja dha shatak, u po komit po shamarak. Lërgat dheft në burgjetana, rritë e kona me në nëren, kakput prangat e thuje pëngjeren, ta në panë qërim dhe lin, tu i hap kraht me mësyn shqipnin, bjen prej kules ka tërkat, o pas ka kone dhe ka mëngat. Qërimje ka një varë, tash një shekullrin e pred, ku penje emnin e vet, sot për ta ka nga ponis, në për telat e qiftelis, 500 vjetë breza që vinë, oh, oh, oh.